A jeni gati për një recetë super të thjeshtë dhe me përbërës që të gjithë i kemi në shtëpi? A ju ndodhë dhe ju që bananet pas disa ditësh të nxihen dhe të zbuten? Për para se t'i hidhni, provoni të gatuani një kek me banane që do të shoqëroj mëngjeset dhe pas ditet tuaja. Me një pregatitje kaq të thjeshtë, do të përftoni një kek të butë si sfinxher dhe me një shije fantastike. Fillojmë pregatitjen e recetës duke shtypur me pirun 3 banane shumë të pjekura. Sa më të pjekura bananet, aq më të ëmbla janë, prandaj dhe kekun e kam pregatitur me fare pak sheqer. I spërkasim bananet me pak lëng limoni në mënyrë që mos të nxihen ndërkohë që përgatisim blumin. Blumin e përgatisim me 100 gram gjalpë në temperaturë ambienti, të cilin e kemi lënë 1.5 orë deri në 2 orë jashtë frigoriferit. Do shtojmë këtu 2 vezë. Dhe 80 gram sheqer kaf. Sasinë e sheqerit kaf mund ta ulni deri në 50 gram nëse shihni që bananet janë shumë të pjekura. Në këto moment do të shtojmë purën e bananeve duke e përzier mirë. Dhe në fund fare shtojmë edhe 200 gram mirë. Për të realizuar fryrjen e kekut, do të përdorim një pako të vogël pluhur pjekës dhe një luk kafe sod. Ndërkohë, për të dhënë akoma më shumë shije, do të shtojmë pak kanel. Kjo është konsistenca që brumi duhet ketë pas përzierjes së të gjithë përbërësve. E hedhim brumin në një tavë të lëshuar me gjalpë dhe me miell dhe nivelojmë mirë me lukë. Për t'i dhënë akoma edhe më shumë shije, unë i kam vendosur edhe 2 banane të prerë në mënyrë gjatësore. Por, kjo është gjithmonë opsionale, mund edhe ta pishni kekun direkt pa bananet në sipërfaqe. E pjekim në 180 gradë Celsius për rreth 60 minuta, duke bërë gjithmonë provën e pirunit. Dhe ky është rezultati direkt pas pjekjes. Unë këtë kek e përgatis shumë shpesh, pasi fëmijët e mi e adhurojnë. Gjithashtu është një zgjidhje shumë e mirë për ta marrë me veten në kopësht apo në shkollë. Nëse përgatisni këtë recetë, më lini një koment poshtë për të më thënë se si doli. Mos harroni të abonoheni në kanalin ton
në mënyrë që të njoftoheni të parët për video receta të reja që do të postohen.